Mirë, vazhdojmë. Ndjekim pak lëm të mirën e ambasadores Yurikin. E emocionuar teksa ka rëfyer përvojën e saj gjatë detyrës në vendin ton, diplomati amerikane foli për rëndësinë që politika shqiptare duhet të jap çrrënjosjes së korrupsionit, duke bazuar atë në reformën e drejtësisë që sipas kim po jep frytet e para. Korrupsioni është problem ndaj prokurorëve dhe gjyqtarët duhet të jenë të pavarur dhe kjo është arsyeja se pse SBA dhe BE kanë shtyr shumë drejt zbatimit të reformës në drejtësi. Duhet shtyr për më shumë përparim, si për shembull në drejtimin e pronës, sepse kjo do të shkonte më shumë biznes amerikane që të vinë dhe të hapen një biznes këtu. SBA beson te Shqipëria, te shqiptarët dhe kjo nuk do të ndryshojë kurrë. Ne ju kërkuam që të bëni këto ndryshime në reformën në drejtësi, sepse ne e dim që ju mund ta materializoni. Ju mund t'ja dilin ban, ndaj mos u dorëzoni. Kundërshtarët duan që ajo të dështojë se po shohin që po funksionon. Ata duan të jenë në gjendje që të bazohen në pandëshkueshmëri. Kjo tregon se reforma në drejtësi funksionon. Avokat, i la mesazhet e qarta ish ambasadorja Yurikin? Në optikën e saj, ndoshta po, por reforma po funksionon. Reforma në drejtësi jo vetëm që nuk po funksionon, por degradon. Drejtësia shqiptare për mendimin tim po degradon. Nëse kjo është reformë, atëherë ishim mirë kur ishim keq, sipas ambasadores në rastin konkret. Mjaft të thuash domethënë që sot apeli, gjykata e apelit nga 90 gjyqtar ka vetëm 22. Imagjinoni ndonëse se ku jemi, mjaft të thuash sot që për të mbaruar një gjyq në gjykatën administrative do të duhen minimalisht 10 vjet. Atëherë, nëse ecim me postulatin e drejtësisë amerikane që drejtësia e vonuar është drejtësia e mohuar, këtu nuk është thjesht e mohuar. Tu është e shkatëruar. Dhe kjo vjen nga kjo reforma drejtësi, nga mënyra se si e bën. Unë nuk jam kundër idesë domethënë që këtu do duhet të kishte një reformë drejtësi. Po ti s'mund të kesh të bësh një reformë drejtësi se po kalon një tej nga i tjetër, po ti s'po të kuptuar. Po ti s'mund të bësh një reformë drejtësi dhe pastaj të kesh mundësinë domethënë që ti lësh një familje të vetme që të ketë katër anëtar në organin e akuzës. Nga 17 që ka prokuroria e Tiranës, prokuror, katër janë të zonjës burri, kunati, motra e zonjës Felaj. Atëherë se kuptoni domethënë se ku jemi, kjo është reforma drejtësi për cilën po flet zonja Kim. A, po. Që këtu do ketë një vijimësi të politikës amerikane, kjo është pak dhe e sigurt. Që këtu mund të ketë ndryshime me ardhjën e krye diplomatit të ri, edhe kjo është pak po e sigurt sepse politika është një lloj profesioni që evolon në varësi të shkaqeve dhe të kushteve në të cilat ndodhet. Por nëse do duhet që t'i vija një notë, le të themi 3 vjeçarit e ca, se e kaloi edhe pjesën e mandatit vet, të zonjës Kim, atëherë për mendimin tim do kishte thjesht një notë kaluse.